Në ditën e parë të shkollës, kryetaria në detyrë e bashkisë Durrësit, Emiriana Sako, ka qenë e pranishme në qerret në njësinë administrative të katundit të ri për të përuruar shkollën e re Artan Zeka. Kryebashkiakja ka uruar nxënësit, prindrit dhe mësuesit për një sezon sa më të mbarë shkollor, si dhe ka bërë thirrje për të zbatuar me përpikmëri protokollin shëndetësor. Urojm që të jetë një vit i mbarë. Jetë një vit i mbarë për ju, përveç detyrave që duhet mësoni shumë. Këtë vit keni dhe një detyrë tjetër do gjatë vështirë, e cila është ajo e ruajtjes shëndetit. I kërkoj gjithë mësuesve të shkollës se të kenë vullnetin edhe kujdesin maksimal për fëmijët këtë vit. Pasi është një vit i cili paraqet shumë sfida. Në këtë shkollë mësojnë 106 nxënës, ndërsa kopshi ka 28 fëmijë. Godina e re, përveç 13 klasave, ka edhe 3 laborator, bibliotek, dhomë psikologu dhe palestër. Shkolla Artan Zeka është ndërtuar tërësisht e re nga Bashkia e Durrësit me fondet e veta.